Javën e fundit numri rasteve pozitive ka shënuar një rënje, e cila po jep një efekt pozitiv edhe në numrin e vizitave shtëpiake mobile për pacientët me COVID dhe në qytetarët të cilët po kërkojnë ndihmë mjekësore në qendrën e mjekësisë familjare. Kryeinfermieri i qendrës së mjekësisë familjare Selim Bega për televizion Liria tregoi se java e fundit ka shënuar një ulje në krahasim me javët e shkuara. Në këtë javë dhe javën që kaluam, kemi një numër më të vogël të rasteve të paraqitura në QMF ose kërkesave të qytetarëve për trajtim, qoftë në vizita shtëpiake, qoftë në QMF në këndin që e kemi caktuar për të trajtuar pacientët me COVID-19. Po ndodh që gjatë vizita në shtëpi apo shërbime që i krymë në shtëpinë të smurve, këtyre të smurve më rand që janë, gjatë vizitës së ekipit mjekësor, kam vlerësu se gjendja e pacientit është rënduar, atëherë mjeku e vlerëson që duhet të hospitalizohet dhe me njëherë ekipa e vizitave në shtëpi e merë pacientin dhe transporton në spitalin në Renart të Ferizovit. Ndërsa një numër i madh i qytetarëve janë drejtuar në qendrën e mjekësisë familjare për të bërë teste rapide, të cilët sipas kryeinfermierit Bega kanë mjaftueshëm teste për të përmbushur gjithë kërkesat e atyre qytetarëve të cilët kanë nevojë. Ai më tutje shtoi se numri i qytetarëve të cilët po rezultojnë pozitiv ka rënë. Numri i personave të dyshuar që kanë kërkuar shërbim në QMF dhe në QMF tjera ka vazhduar të jetë pothuajse i njëjtë, mirëpo numri i rasteve që kanë ndodhur pozitiv me teste rapide ka qenë dukshëm më i ulët. Dikur rreth 170 pacientë që janë testuar për shembull me teste rapide kanë ndodhur 15 deri në 18 pozitiv. Kurse numri i personave që të dyshuar që janë trajtuar në QMF tona, në kodër të QMF-s ka qenë dikun rreth 755 të dyshuar me COVID-19, nuk do të thotë që gjithë ata kanë qenë të infektuar. Po, deri më tash kemi qëndruar mirë si me staf, pak probleme kemi pas me mungesë të numrit të mjekve, kemi të disa muaj mungesë të numrit të mjekve, për ndryshe me stafin tjetër jemi mirë, edhe me teste rapide, kemi pas teste rapide, terapia sa kemi nga lista esenciale i kemi trajtuar pacientët me terapi nga lista esenciale, për ndryshe, lista esenciale nuk mund të mbuloj gjitha nevojat e pacientëve që kërkojnë trajtim të ne. Qendra e mjekësisë familjare në qendrën e thirrjeve për shërbimin e pacientëve me COVID çdo ditë i telefonon për të kontrolluar gjendjen e të infektuarve. Pyetur rreth simptomave të kësaj vale, kryeinfermieri Bega tha se në fillim duke një simptomatologji më e lehtë, por kjo valë është karakterizuar me simptoma më të vështira. Në fillim u dukë se numri është më i madh, po simptomatologjia më e lehtë, por nuk doli ashtu. Edhe simptomatologjia ishte pothuaj e njëjtë me valët e tjera dhe kishte raste të rënda që janë trajtuar edhe në shtëpi, por kemi qenë të detyruar të hospitalizojmë ose të sjellim në spital për arsye se gjendja e tyre është rënduar. Komuna e Ferizajt ka vaksinuar që nga fillimi rreth 57.000 qytetarë, kurse vetëm gjatë kësaj jave janë vaksinuar rreth 4.300 qytetarë të komunës së Ferizajt.